Qytetarë të shumtë po vazhdojnë të nënshkruajnë deklaratën antikorrupsion të lëvizjes Shqipëria e Re, nën moton e duam Shqipërin pa korrupsion. Kreu i kësaj lëvizjeje Edmond Vlasha është takuar me banorët të shumtë të qytetit të Lushnjës. Sipas tij ka ardhur koha të dëgjohet zëri i tyre. Kaluam nga kryeqyteti në një tjetër qytet të Shqipërisë, bëhet fjalë për në Lushnjë. Jemi në një familje lushnjarësh apo është nënshkruar një deklaratë kundër korrupsionit. Misioni vazhdon? Patjetër, ne do shkojmë familje në familje nga jugu në veri, edhe do synojmë të përfshijmë zërin edhe vullnetin e mirë çdo familje në gjithë këtë iniciativë kundër korrupsionit. Edhe besoj se nuk do ndalet kjo lëvizje, kjo iniciativë, dita dis ne do jemi në çdo familje, në çdo qytet edhe fshat Shqipërisë, te çdo sipërmarrës, te çdo i ri dhe i re, kudo ku ka jetë, edhe kudo ku cënohen liritë dhe drejtet e personave, kudo ku cënohet e drejta për të pasur një ardhmë më të mirë dhe një jetë më të mirë. Lëvizja Shqipëria e Re dhe Shqipëria e Re në tërësi ka shumë përbashkëta në atë që mund quhet aspirat për një jetë më të mirë dhe edhe për një demokraci më të mirë, ka shumë përbashkëta me demokracinë amerikane dhe me vlerat dhe parimet amerikane. Nuk është diçka e fshehtë se ne kemi si model demokracinë amerikane dhe vlerat dhe parimet e demokracisë amerikane. Ne besojmë se duke komuniku mënyrë drejt për drejt, ditë a ditë, në kontakt për hershëm me familjet dhe me nevojët e familje dhe të njerëzët tjeshtë, ne besojmë se do arrim, përsaktojmë pasaj edhe zgjidhjet që janë më drejt për drejta dhe më të sakta për një jetë më të mirë dhe për një demokraci më direkte dhe më të vërtet. Mesazhi i lëvizjes Shqipëria e Re është përkrahur nga shumë banorë, ata janë shprehur pro kësaj të fundit. Jam shumë më shoj i kënaqur domethënë që keni marrë një zgjidhje të tillë. Ju tashmë u bët pjesë e kësaj lëvizjeje. Kush do të ishte një mesazh për gjithë të tjerët? Ju e thatë dhe pak më parë në një bisedë tavoline me zotin Vlashaj që është e vështirë edhe pse ne shohim njerëz për rreth, është e vështirë ta denoncosh. Pse është e vështirë? Nuk ka një zë kush ju dëgjon? Është e vërtetë ajo, nuk ka një zë që na dëgjon, po është e vërtetë sepse aty ka lëvë njeriu, ne jam me botkuptime të ndryshme njeriu, domethënë është edhe nuk mundet të ashtu se varet edhe nga niveli njerëzit, për shembull, ka shumë njerëz që të kuptojnë. Pra e thoni që ka dhe njerëz të cilët ushtrojnë poste pa meritokraci, pa meritën e duhur? Pa meritën e duhur, ashtu është më së vërtetë kjo gjë. Ju si qytetarë keni ndeshur korrupsionin, qoftë edhe ku shkoni të merrni një certifikat apo qoftë edhe në një zyrë? Praktikisht sot, edhe dije edhe sot, do praktikisht un kam gjithë ditën, domethënë që rri atë për atë letrat e makinës. Sa i marrova, domethënë, letrat Sërëllatit dhe më thënë të madhe, të jashtë zakonshme. Kjo lëvizje është shumë e mirë. Lëvizja Shqipëria e Re do të vazhdoj turin e saj në shumë qytetet e tjera të vendit, duke u përballur me qytetarësi dhe duke nënshkruar deklarata antikorrupsion, për të përmbyllur këtë tur më pas me një program i cili do të synoj zbutjen e këtij fenomeni të shëmtuar, që ka prekur vendin ton prej kohësh.